gjithë kush ishin kostot, dhe kush ishin përfitimet e çdo projekti, dhe më pas të përzgjidhej fitusi. Por kjo nuk u bën në rastin e Portit Durrësit. Projekti as nuk u diskutua, as nuk u bën një gar, fare. Por thjesht vjen kryeministri një ditë, një ditë bukur, na thotë, "Ky është projekti, ne do ta bëjmë këtë, dhe do ta bëjmë këtu, dhe do ta bëj ky personi këtu." Dhe është vendosur. Po si u vendos? Pse u vendos aty? Pysh, tek kryeministri nuk e ka të babës atë tokën aty që e vendos ka kështu pa pyetur askënd. Se në tokë të babës vendos pa pyetur asnjë. Në tokë publike, është tokë e të gjithëve. E pra fakti është që askush nuk di asgjë për atë projekt. Dhe ne këtu kalojmë tek pyetja e dytë e thjeshtë që vjen po kaq natyrshëm. Po mirë, pavarësisht se nuk u pyet askush, ndoshta ky projekt mund të jetë shumë i mirë, çfarë të keq që kaq nuk shkon. E kjo është e drejtë. Le ta shohim objektivisht, pa filtra emocional, fare. Gjë e parë që shqetëson të gjithë të histori është kush janë personat që do ta zhvillojnë këtë projekt. Në fillim u tha se ishte kompania e marrë, një kompani e mirë njohur në industrinë e zhvillimit infrastrukturor që ka realizuar projekte shumë të mëdha zhvillimore kryesisht në Emiratet e Bashkuara Arabe. Dhe një vërtet, është një emër që peshon kur bëhet fjalë për projekte të tilla. Po më pas na doli që nuk ishte kompania e marrë, po një kompani e re që ishte themeluar para një viti dhe s'kishte asnjë eksperiencë në fushën e zhvillimit. Tani, na thanë që kjo kompania ishte pronë e ishte drejtuesi të kompanisë e marrë, zotja Lebar, i cili ka qenë drejtor ekzekutiv të kompania e marrë deri 7 vjet më parë, por tashmë nuk është më aty. Më pas na doli që edhe zotja Lebar nuk është se do të jetë vetëm drejtpërdrejt ai, pasi ai ka vetëm 40% të aksioneve të kompanisë që do të zhvillojë projektin, por aty janë 60% ca aksionerë që ne nuk i dim se kush janë dhe që nuk duan që të ekspozohen, pasi kompaninë e kanë themeluar në offshore, pra në një vend ku emri i pronarëve të kompanisë është sekret dhe askush nuk mund ta marrë vesh. Pra, nuk than aty mes diskutimesh që janë të afërmit e Alabarit, po pastaj ata kanë turp që të prezantohen, nuk duan ta thonë veten, jo janë këta të princit të kurorës, jo janë këta të sultanit të kurorës, nuk e morën vesh. Si përfundim, projekti do të zhvillohet nga një kompani që është themeluar para një viti, që 40% të saj zotrohet nga ish drejtuesi i kompanisë e marrë, dhe kompania që ushit gjatë disa kohë që do të ishte ajo zhvilluese e projektit, dhe 60% sotrohet, na kanë thënë nga kushurin të Alabarit, po letra nuk tim, nuk shohim. A janë vërtet kushurin të Alabarit, apo janë kushurin të Edirarit? Dhe këtu është dyshimi i arsyshëm,